Lutja e ditës së mërkurë. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimi e lavdërimi janë vetëm për Allahun, i cili natën e bëri mbulesë, gjumin pushim dhe ditën jetesë. Vetëm për ty është falënderimi e lavdërimi. Ti më ringjalle mua nga vendi ku isha shtrirë, e sikur ti të dëshiroje, do ta kishe bërë gjumin tim të përhershëm. Gjithmonë vazhdimisht, falënderime e lavdërime që nuk i numërojnë dot krijesat. O Zoti im, vetëm për ty është falënderimi e lavdërimi. Ti krijove e përsose, ti caktove e gjykove, ti bëre të vdesin dhe ti ngjalle, ti bëre të sëmuren dhe ti shërove, ti fale dhe ti vure në sprov, ti mbi arshin u lartësove dhe sundimin ti e zotërove. Të lutem vetëm ty, me lutjen e ati që i ka të pafuqishme mjetet dhe që i është ndërprer aftësia e vështrimit në thelbin e çështjeve. Të ati që i është afruar koha e vdekjes dhe shpresa e ti në këtë botë ka rënë fare poshtë. Varfëria e ti e thellë, kërkon mëshirën tënde. Hidhërimi i ti është zmadhuar prej teprimeve të ti dhe janë të shumta shkarjet e rëshqitjet e ti, por pendimin a je ka bërë me sinceritet vetëm para teje. Madhëroje dhe dhuro paqe e shpëtim për Muhamedin, vulën e profetve dhe për familjen e ti të mirë e të pastër. Bëj që unë të kem ndërmjetësimin e Muhamedit, paqja e shpëtimi e Allahut qoftë mbi të e mbi familjen e ti. Dhe mos më privo prej shoqërimit të ti. Me të vërtet, vetëm ti e më i mëshirshmi i mëshiruesve. O Zoti im, vendos për mua në ditën e mërkur 4 gjëra. Fuqin time bëje në bindjen tënde. Aktivitetin tim bëje në adhurimin vetëm për ty. Dëshirën time më të madhe bëje në arritjen e shpërblimit tënd. Dhe përkohshmërinë time, forcoje në ato veprime që e bëjnë të detyrueshme për mua dhimbjen e madhe të dënimit tënd. Me të vërtet, ti je i dhëmshuri për ato që dëshiron.